gjeni se ku jam. Në fakt, do ta them, kam ardhur në Korçë, në qytetin e serenadës, të artit, të kulturës, të mirësisë, të alegrisë dhe të lakrorit, që është kaq me famë. Do ta marrim. Unë erdha në Korçë edhe erdha direkt te lakrori, sepse jam futur, më futi zonja Irena në punë, edhe po e bëj me shumë kënaqësi me çash lakrori, me qep me domata. Me qep me domata. Edhe pishet këtu. Ullove shumë qep? Jo, fare. Me dashuri e bëra? Shumë të madhe, edhe i bëra shumë kolaj biles që nuk ullove fare. Me qep me domata dhe ajo pita me qar ishte? Ajo ishte me presh dhe me gjiz. Me presh dhe me gjiz. Lakror pe Korçë, do ajo tashti. Falim dhe. Ju bëftë të mire. Falim dhe.